può portare da lì. No. Che li segnali? Scusa, ma non ti spiego. Zoti me dyre, dy janë pyetjet tona. Së pari, përse kërkuat ekspertizë në lidhje me shkakun e shpërtimit në Gërdet, dhe së dyti sa i përket pyetjes së pesë shtetasve amerikane. A jeni u dakord me përgjigjen që dhanë SHBAP, që ata të pyeten nga agjentë vendosje federale të jetimit? Për sa i përket pyetjes së parë, mendoj Klodi që është interesi të gjithë shqiptarëve që të marrin vesh pse ka ndodhur ngjarja në Gërdet. Duke lënë më një anë çështjet e rregullave të tjera, çfarë ka ndodhur faktikisht? Dhe prokurori dhe ekspertë amerikan dhe prokuroria vet ka thënë që shkaqet janë të papërcaktuara. Por ajo që ka qenë e pamjaftueshme është marrja e informacionit nga gjithë institucionet shtetërore, sidomos ato të inteligjencës apo mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, se kush kanë qenë qendrimet e shërbimeve të inteligjencës në raport me këtë çështje. Dhe informacione të tjera, padyshim të rrethanave, mënyrën se si është zhvilluar ngjarja. Për sa i përket çështjes tjetër, padyshim do kemi një konsultim me avokatët për të marrë një qendrim raport me kërkesën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ne kemi bërë të qartë qendrimin tonë. Ne nuk preferojmë të ecim me pyetje me letra, kemi kërkuar një diskutim interaktiv me një kompani e cila ka pas kontratë me Ministrinë e Mbrojtjes, kompania SAK. Kompania SAK ka qenë ajo që ka nënshkruar Ministrinë e Mbrojtjes, ka marrë përgjegjësitë e saj nëpërmjet kontratave dhe nëpërmjet ligjit shqiptar qoftë ligjit amerikan. Kështu që do të ishte më mirë që të kishim një diskutim nëpërmjet më interaktiv nëpërmjet videokonferencës sa nëpërmjet letrave porosive apo në inspektorëve të FBI-s. Zoti Mediu, pse kërkoni ekspertizë? Pse është kaq e rëndësishme dhe sa i takon edhe pretendimeve mbi ligjshmërinë e disa prej ekspertëve apo numrin e tyre që unë dështoj gjykat? Për para unë nuk mendoj që kodin e procedurës penale ka bërë Fatmir Mediu. Kodin e procedurës penale është kodi i procedurës penale të Republikës Shqipërisë, duhet të respektuar nga afër nga organi i akuzës, nga gjyqësori dhe nga çdo qytetar. Me këtë respekt kam kërkuar që të vlerësohet pjesa ligjore, formale, për sa i përket aktit që është kryer. Pastaj edhe në brëndësi të aktit për të përcaktuar shkakun se çfarë ka ndodhur. Dhe mendoj që kjo është një gjë që do të ishte edhe në interesin qoftë medias por qoftë opinionit publik. A është gjitha jo historia saj karrocës dorës që do të në saldua, e cila ka hyrë 30 minuta për para në objekt si pas rojes, në një kohë që vetë ekspertë amerikanë thonë bas 2 minutash nuk ka asë një loj nxehtësie për të djegur barutin, për më tepër që djalit Njeri Deliu këtu në këtë proces gjyqësor ka deklaruar që jati nuk ka vajtur, nuk ka salduar atë ditë e tjera. Pra nuk mundet që do të thonë një të vërtetë ta ndërtojmë mbi hipoteza. Don akte ekspertimit tregojnë qartësisht se çfarë ka ndodhur. Dhe mendoj që do të ishte në dinjitetin e organit të akuzës, por edhe të këtij procesi, që të bëshin të gjitha aktet eksperimentale për gjitha mendësimet që ka bërë prokuroria, për të arritur tek një konkluzion sa më i afërt dhe sa më i drejtë. Çfarë lidhje ka akuza që ndon ndaj jush me aktin ekspertizën në shkaqjet e shpërtimit? Nuk ka asnjë lidhje, as një shpërtimi qëllimshëm, i cili është një amendim i mundshëm. Nuk ka asnjë lidhje as nga karroca e dorës, nuk ka asnjë lidhje as pretendimi i prokurorisë se është bërë apo s'është bërë licencimi. Unë e thash në sallë, ministri i mbrojtjes është njëri politik i cili përgjigjet përballë kushtetutës, ligjit dhe vendimeve të Këshillit të Ministrave në institucione përkatëse, presidentit, kryeministit dhe parlamentit. Dhe ministri i mbrojtjes është një politik bërës. Ministri i mbrojtjes nuk është njëri me uniformë ushtarake që duhet kryer shkollë ushtarake për të bërë rregullat e trajtimit të armatimit municionit. Të gjitha këto janë rregullat përcaktuara në manualin logjistik dhe në planin afatgjatë të demontimit të municioneve tepërta, ku janë përcaktuar sa municione çohen, sa është masa eksplozive, sa duhet jenë distancat e kështu me radhë. Janë rregulla të përcaktuara dhe të shkruara. Dhe për më tepër, ministri në urdhën e tij ka thënë në kushte të rrepta vëzhgimi sigurie dhe më shumë se kaq ka thënë që do çohet aq municion sa demontohet brenda ditës. Jo se kjo ka qenë dia ime, por kjo ka qenë dia atyre që kanë bërë urdhën. Dhe në politikat e Ministrisë së Mbrojtjes, jo vetëm në Shqipëri, por çdo vend anëtar të NATO-s, ka një nivel politik që është ministri, i cili kryen detyrat e tij politike, jep udhëzimet politike, direktivat politike apo urdhat politik dhe këto kthehen në urdhra operacional dhe pastaj në urdhra zbatues dhe raportohen. Ky është detyrim dhe raportohet çdo urdhë që vjen. Dhe ministri për ta bërë më të qartë të proces të raportimit dhe të veprimit dhe zbatimit të urdhrave të Ministrisë së Mbrojtjes kanë nxjerrë dy urdhra në muajin korrik dhe në muajin dhjetor ose nëntor, mos tim gabim, të cilat angazhojnë si ministrin,
shtabin e përgjithshëm, komandantët e forcave, komandantët e nivelit urta që të raportojnë në mënyrë javore. Dhe çdo gjë në Ministrinë e Mbrojtjes trajtohet në mënyrë javore. Çdo informacion bie me shkrim në mënyrë javore. Asnjëherë të vetme nuk ka një informacion të ardhur tek Ministri i Mbrojtjes që procesi në Gërdec nuk kryej sipas standardeve. Ka dy qëndrime të shprehur, një në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, por dhe në deklarime në prokurori, edhe në verbal gjyqësore, që Gërdeci sipas shefit shtabit funksiononte si çakmak, ishte si farmaci. Për më tepër, 15 ditë përpara shpërthimit në një debat që është bërë në shtabin e përgjithshëm me kryeinxhinierin e mjekësit, ka thënë që nëse është për furrën e mjekësit, linja e Gërdecit është 100 herë më e mirë. Ku do ta gjende burimin e informacionit ministri qoftë edhe për të urdhëruar apo për të uzuar diçka në raport me këtë çështje. Përmenda edhe një rast tjetër, policia ushtarake ka prur një raport për ndërtimin e palishme. Ministri ka vepruar, ka vendosur shënimin që të procedohen penalisht, kurse pjesët e tjera nuk kanë vepruar. Pra unë që kam pas detyrën time si ministër, asnjëherë të vetme, nuk ka një shkresë këtar të kun që nuk e kam adresuar tek forcat armatosura, nuk ka një mendim të forcat armatosura që të mos e kem vlerësuar. Gjithkohës kam pasur vlerësimin maksimal për ta dhe kam zbatuar atë që kanë kërkuar ata. Që në momentin e parë kur ka ardhur kërkesa, jam drejtuar shtabit, shefit shtabit për mendim, edhe më tej në të gjithë procesin që është zhvilluar trajtimi i municioneve. Dhe jo vetëm në këtë proces, se duke sikur ministri i mbrojtjes marr vetëm këtë çështje. Në të gjithë historinë time si ministri i mbrojtjes nuk kam injoruar asnjë moment vetëm mendimin e ekspertëve civil dhe ushtarak. Kam vepruar bazuar mbi mendimin dhe veprimin e tyre. Kjo është detyra e ministrit. Në rastin më fund të kanonit gjykata kërkesë për eksperimente gjumore, kush do ta bëjë këtë eksperiment, këtë rivërsim për shkaqjet e shpëtimit? Anila, po kam, unë mendoj ekspert, do të thënë ushtarak, ka ekspert të fushave të ndryshme, të cilët mund të jeren për këtë çështje. Janë ekspert si të doj gjykata, ndash shqiptar, ndash thuaj, të ka jo që beson më shumë gjykata që mund të bëj më me objektivitet. Qoftë se do na kërkojnë mendim, pa dyshim që do të bijem edhe në emra ekspertë, qoftë shqiptar, qoftë thuaj. Ato që parashtruam sot ne, nuk janë çështje pa konsultuar dhe me ekspertë tuaj. Dhe të asaj organizate e cila është marrë me ekspertimin e Gërdecit. Të asaj organizate, njerëzit që merren me atë çështje. Dhe një pyetje për avokatin Pisha. Avokat, a është e mjaftueshme dhe shtëruese për procesin sipas shtyllës që 5 të shpitarët amerikanë të pyeten nga agjentët e FBI-s, apo do duhej në kundërshtim tuaj edhe në favor të procesit të pyeten në seancë ku marrin pjesë gjitha palët? Po padyshim që do ishte shumë mirë të ishin prezent këtu gjithë sa pretendohet të jenë dëshmitarë, si të tritur nga akuza, ashtu dhe ata të tritur nga ne. Në pamundësi për të realizuar prezencën e tyre në Shqipëri, autoritetet amerikane të paktën përgjigjen e parë tek kanë bërë vërejtje për mënyrën si është formuluar kërkesa letërporosia e gjykatës drejtuar atyre. Kanë ofruar dy mundësi, kanë ofruar mundësinë e pyetjes me videokonferencë apo mundësinë e pyetjes prej, si thua, autoritetit gjyqësore amerikane. Gjithsesi, më së fundit paktën është konfirmuar që të pyetjet mund të realizohen oficerët të FBI-s. Ne kemi kërkuar dhe këmbullur në pyetje me videokonferencë. Pyetja me videokonferencë është për ne më e plota, më, si thua, objektivja për të realizuar një kryq ekzaminim të gjithë dijeve që dëshmitarët kanë në këtë cilësi lidhur me procesin dhe faktet që na interesojnë. Dhe një pyetje tjetër. Prokurori Klodian Brau e pranoi në seancë gjyqësore që zoti Mediu në cilësinë e pandehurit nuk ishte njoftuar për kryen e aktit të ekspertimit nga ekspertët amerikanë. Mm-hmm. A e pengon ose më saktë a e cëmon kjo këtë akt të ekspertimi, mungesa e dijenis nga ana e pandehurit, sepse ju referua vetëm pandehurit vetë më parshëm për opinionin publik dhe rion gjetë e më ratë, pra në procesin e parë? Shikoni, i gjithë procesi në vlerësimin tonë do duhet ishte mbyllur në një seancë. Ky është një kazus i parashkruar dhe kësaj logjike matematikore, ligjore, nuk ka kush mendje e, të thuash, jo vetëm profesionale, por dhe e njerëzve si ju të medjes që ndiqni procesin, do të thotë jo. Megjithatë, gjykata, sikurse jemi shqiptar, ka vendosur që mbi parashkrimin të shprehet vetëm në fund procesit. Kjo bëri që të realizojnë proces. Dakor, doni të bëni proces dhe të gjeni të vërtetën se tek e fundit fillimi i procesit gjyqësor është gjetja e vërtetës dhe e fajtorit nëse ka tillë për një ngjarje si shajë Gërdecit. Atëherë e vërtetë apo dyshim që determinohet para zgjidhjes mbi çfarë ndodhi në Gërdec. Ai ishte një akt vërtet aksidental, sikurse shpreh autoriteti që jetoi për kohën në mënyrë të menjëhershme dhe pa asnjë të drejtë karakteri të qoftë probator për provës që kishte për ta thënë këtë, qoftë kohës pak që ishte. Megjithatë, kjo e çmoi autoritet shpreh që është një aksident.
Për ne në versimin tonë nuk është një aksident rëdesi, për ne është një akt i qëllim e për këtë ka një rreth të plotë indicesh të tëra në pajtueshmëri me logjikën me njëra tjetrën, kështu që për ne do duhet të ketë një hetim të plotë të dëtim. Akti i ekspertimit realizuar nga ekspertët amerikanë ka një sërt me të ashtu gjuhat në proces, të karakterit procedural dhe material. Pa çka faktit, sa lidhe ka nëse është e qëllim apo është aksidentale ngjarja e Gërdecit me atë që tek e fundit i atribohet ministrit shkeljet karakterit të ligjës vetëm në mos përcaktim të Kosovës apo të tjera mbrojtura si këto që s'kan asnjë situash relevancë me rëndesin e ngjarjes, e kjo duhet të thënë që në kryeterës. Për neve, me qënë se realizohet këtë proces, në intereson e vërteta. Atë vërtetës dhe në fund, akti ekspertimit i ka këto të meta, akti ekspertimit ka në thelb një përmbajtje të pa konkretizuar, të pa adresuar në një shkak të vetëm të ngjarjes. Thotë mund të këndodhë kjo, mund të këndodhë dhe kjo. Atëherë ne kërkojmë që të realizohet pak të një përballje jona me ekspertët për të bërë pyetjet e tyre në lidhje me detajet të asaj që ata kanë mundur të kqyrin, e dijet e tyre të jenë më të thelluara në aspektin e asaj që verbalizohet, shkruhet në procesin gjyqësor. Kaq. Avokati Ligori foli për asa në mbank që po mban prokurorët. Jeni ndjeni në qërë janë tasë? Ja, jo, unë me Ligori tha që nuk mund lozet me idene asave në nëmëng. Ajo, s'ka në një asë në nëmëng dhe tonë të nëzirin dhe asat që i kanë. Qështja është, ajo që mua më shqetson, është fakti mungesës së dëshirës prokurorisë për të adresuar qështjen në mënyrë konkrete. Pra në qëfë se ti bie një provë, ti duhet të adresosh se të kjo provë, ku është përgjegjësia e ati që është akuzuar e ministrit. Qëfë se do të thënë barën e provës, do në e merë i pandeuri, kjo është në kundështim me kodin e procedurës penale. Dhe këte kemi parashtruar. Dhe ne nuk mund të ecim që në fund fare do shikojmë se qa do themi. Ne në qëfë se duham të jemi transparent, duhet i themi gjërat ashtu si që janë. Dhe për më tepër, ajo që është shqetësuese, është interesi i prokurorisë që dëshmitarët mos përgjigjen. Është parë kjo gjatë gjithë procesit. Dëshmitarët të thirrur nga prokuroria. Për më tepër se kaq, edhe kur ne parashtrojmë fakte, prokuroria ndërhyn dhe thotë që do të mos i parashtrojmë këto fakte tani. Atëherë, o do i shkojmë të vërtetë, siç e tha zoti Visha, deri në fund, meqense jemi në proces, me të gjithë dokumentat të cilat kanë të bëjnë me përcaktimin e Gërdecit, me rolin e ministrit, me rolin e forcave të armatosura, me zbatimin e rregullave të sigurisë teknike, me rolin e kompanisë amerikane, me rolin e kontraktorit shqiptar, e të gjitha për të shkuar të vërtetës deri në fund. Kjo është ajo që mund ta zbardhë të vërtetën. Në qoftë se duam ta kemi këtë një proces, sepse çdo ditë, çdo një herë në dy javë jemi këtu në media për të thënë se po shqyrtojmë këtë çështje, kjo nuk i shërben askujt. Fatkeqësisht as viktimave. E kam thënë, Anila, sepse në qofë se unë do i përgjigjesha pyetjeve të SPAK-ut, në momentin kur e kërkoj SPAK-un, pa vlerësimin e provave shkresore dhe pa dëgjimin e dëshmitarve që unë kam kërkuar, kjo përgjigje do të ishte e mangët. Dhe unë prandaj kam kërkuar që dhe SPAK-u mund të pyesi, edhe avokatët mi mund të pyesin në momentin kur të ezaurohen gjithë këto elementë. Unë aty kam qenë mbi 15 vjet, nuk më ka pyetur SPAK-u, as prokuroria. 2 vjet e gjysmë më mbajti dosjen SPAK-u dhe nuk më pyeti njërë të vetme. Dhe më thanë që e panë të parësyshme. Atëre, do dhënë, që ta bëjmë të arsyshëm këtë proces, është mirë që ne të marim të gjithë elemente provave, dhe do ishte më mirë dhe për SPAK-un, që provat reja që dalin nga debati me dëshmitarët, apo nga debati me shkresat, të mi shtrojnë si pyetje në mirë që të mos kenë mangësi në fund, thotë që nuk e pyetëm dot me diun për këtë çështje. Sotim e diu e cegu pak disa tre element. Sinjalizimin nga NATO, Komisioni i Sigurisë Kombëtare, Këshilli i Sigurisë Kombëtare, por edhe mënyra se si u filmuan ngjarja para, gjatë dhe pas saj. Si mund të jepet fund këtyre aludimeve? Edhe Visha mund. Visha. Si mund të jepet fund kujt aludimi? Si mund të sqaroj gjykata dhe SPAK-u këto pretendime të ngjitura? Ju nuk e quajtë të rastësi. Por nuk është rastësi. Tani ka një të thënë të nga tjerë më të mençur që një herë është rastësi, dy herë koincidencë, tre herë është tregu. Mbi faktin që ngjarja e Gërdecit për ne të paktën është jo aksidentale, ka më shumë se tre të dhëna të rëndësishme. Një prej tyre është ajo e videos të transmetuar nga Vision Plus. Pa dyshim që ne do donim shumë që Vision Plus në epte integrale atë video dhe të në tregonte se kush është subjekti që e ka dorëzuar atë në atë televizion. Është një video e plot, e regjistruar nga zona e Maminasit. Imaginoni një individ turist në Thonjzë, shkon dhe filmon bukuritë e Gërdecit nga ajo zonë,
pamjet janë, fillojnë para shpërtimit, pra është vendosur kamera statike para shpërtimit, ruan të plot të gjithë filmimin me individ të vendosur mbas asaj kamere, sepse është zoomi që provon këtë gjë, dhe padyshim pas një shprehje të karakterit që u habitor nga ky individ për sa shikon syri në atë ditë, që nuk është një gjë normale. Kjo është një dhënë. Të dhënat tjera janë padyshim ato të, si thua, mbledhura gjatë procesit hetimor më parë e që janë renditur nga ana jonë, sikurse edhe këto të shtuara nga ky proces i sotëm. Është shumë naive të besohet që individi që është menaxheri i procesit, ju e keni dëgjuar në proces, atë individ që ka dy emra, një turk e një grek, s'po ja them, që pikërisht në ditën që mendonte që duhet kishte si thua, një kozjatje më teshme të punës e jo pushim për katërs për sa kohë kishte barut në Çimento Edo Binteshi, më largohet për një restorant kurse kishte bërë një gjë të tillë. Mund të jetë një rasti, por janë të gjitha këto rasti së bashku që për ne padyshim shtojnë probabilitetin e një qëllimbënie në zjarrin e Gërdesit. Thash, sa do relevancë pak të ketë kjo me individin që mbrojmë, ka padyshim një të shtuar mbi të vërtetën e ngjarjes që paktën prokuroria bën sikur intereson. Unë do shtoja vetëm kaq të lutem ndonë, si pas praktikave të vëndeve, të forcave të armatosura, të vëndeve antarët NATO-s, ka një element që quhet lesson learned, pra të mësosh nga gabimet që ke bërë, dhe ti do të bësh analizën asaj që ka ndodhur, gjë që nuk ka ndodhur. Institucionet e sigurisë, Këshilli i Sigurisë Kombëtare, mori disa informacione, qoftë dhe hipotetike. Nuk ka asnjë vlerësim të këtyre informacioneve hipotetike në institucione tjera dhe për më tepër nuk ka një vullnet të prokurorisë për t'i marrë këto informacione. Në një kohë që në vendin e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, në atë kohë ka qenë ish prokuroria e përgjithshme prezente Inaramu.